אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכום ורחמתullahi וברכתו. Po takohemi për të dytën herë me radhë për të mësuar një shkronjë të re. Sot me lejet Zotit do të mësojmë shkronjën dalin. Shkronja dal është i përngjet shkronjës D të gjuhës shqipe plotësisht. Në shqiptim do të thonë është absolutisht e ngjashme me shkronjën D. Ashtu qysh kemi mësu se çdo shkronjë i ka 4 forma. Edhe shkronja dal, dhe më thonë e vetme, e fillimit, e mesit, dhe e fundit. Shkronja dal, i vetëm, shkruhet prej pjesës së sipërme, do më thonë prej nalt, të poshtë edhe drejt në ren, në resht. Edhe shkronja dal i fillimit është e njëjtë. Sikur e vetme si e fillimit. Ndërsa e mesit edhe fundit e ka një form, këto të dyjat e ka një form të njëjtë. E cila dalën prej vetmes dhe të fillimit duke e pos edhe një viz lidhse nga ana e djathë. Kësisoj, jemi në resht duke shkru, shkojmë lartë, kthejmë në po të njëjtën vij dhe e bëjmë kësisoj. Është mirë pak me përfundu qëtu që me të regu që nuk lejan me u lidh ka ona e majtë. Gjithashtu edhe dali i mesit, edhe i fundit, dhe më thonë, janë të njëjtë, të ngjashëm ashtu si e përmenëm. Është shumë e rëndësi me e përmendë se dali nuk lidhët ka ona e majtë e ti. Nas një mënyrë. Dali, shkronja D, kur ka fetha, qoftë kjo, du të lexuar D. Kur ka kesra, du të lexuar D. Dhe kur ka dhamme, du të lexuar du. Ashtu, si që kemi përmend prej filimit, dhe më thonë, du të lexuar detyrimisht shkurt. Jemi të kjarë dhe këtu? Në lidhje me shkronjën D. Dhe më thonë, pas kanë shkronja e vetme edhe mesit një formë. E vetme dhe fillimin, ndërsa e mesit dhe fundit pas kanë formën e ngjashme, do më thonë e njëta. Dal, me fetha bëhet? De. Dal, me kesra? Di. Dal, me damme? Du. Kemi thonë, detyrimisht shkurt. Nuk gëzoj me bëhet de, di, du. Po, de, di, du. Ka diçka të paqartë deri më tani? Jo. A jemi të gatshëm me shkuën lexim? Po. Në rregull. Vazhdojmë leximin. Hajde marr rreshtin e parë, lutem. E d e d e d u i d i d. Bravo, Amar. Vazhdojmë njërin rreshtin e dytë, lutem. I d u d u d u d e dhe e. Shumë bukur. Gzim, reshtën e tretë mundësh? E dhe e di dhe e di du i dhe dhe i dhe di. Bukur shumë. Albana reshtën e katërt? I di du u dhe dhe u di du u di dhe dhe di du. Bukur shumë, Albana. Vazhdo listë të lutëm rreshtin e pest. D, D, E, D, D, I, D, D, U, D, D, E, D, D, I.
Mrekullueshëm. Nida, mund të vazhdosh? Di, u, du, du, e, du, du, i, du, du, u, dhe, du, u. Bukur shumë. Lis, sërish reshtin në vazhdim? Dhe, e, dhe, dhe, e, di, dhe, e, du, di, i, dhe, di, i, di. Dhe reshtin në fundit, Albana? Po. Di, i, du, du, u, dhe, du, u, di, du, u, du, dhe, di, du. Bravo, Albana, bukur shumë. Ka diçka të paqartë në lidhje me shkronjën dal? Jo. Si rezume, si përfundim i kësana, përmendëm se shkronja D i përngjan shkronjës D të gjuhës Shqipe në Shqiptim. Nuk ka ndonjë karakteristik tjetër, përveç se do më thonë asana që ka i dim në gjuhën tonë. Përmendëm se dali vetëm edhe i fillimit janë të ngjashëm. Përmendëm se dali mesit edhe i fundit ka një formë, do më thonë të ngjashëm, dhe karakteristik edhe shkronjës dal, si kurse e lifit ma herët që kemi përmend, nuk lejan me u lidhë nga ana e majt e tyre. Si përfundim i kësana, dali me fetha, de, me kesra, di, me damme, du. Detyrimisht, shkurt. Kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën dal që ne e zgjodhëm si shkronjën të dytë. Ndërsa, për juve të cilët na përcillni prapa kamerave, është një detyrë e cila vazhdon deri në përfundim të cikleve në lidhje me mësimin e shkronjave të Kur'anit të ndershëm, që këto të cilat na përcillni neve këtu, ti ushtroni ju prapa kamerave andaj. Vazhdojmë tutje, nuk është shkronjë e re, mirë po është një regullë e cila në ndihmën, në lehtëson leximin e Kur'anit të ndershëm. Në vazhdim, më thonë do të përmenim tenvinin. Fillimisht e kemi mësu se kur elifi ka fethën, si bëhet? E. Shkurt, ka elifi kesra, si bëhet? I. I. Elifi kur ka dhamme? U. U. Kemi thonë, shkurt. Sot, tenvini në përmendë se disa rastë në vije fetha e dyfishuar. Që a dhënë të thotë? Kësisoje. Në rast se fetha vije e dyfishuar, ose vije me tenvin, e ledzojmë, N. Atëherë kur kesra vije e dyfishuar, dhe më thonë kemi dy kesra, lexohet in. Dhe kur dame vije e dyfishuar, ajo duhet lexuar on. Kemi të qartë? Kjo është dallimi mes e, dy fetha, n. Një kesra, i, dy kesra, in. Një dhamme u, dy dhamme un. Kjo është shablon, dhe më thonë për gjitha shkronjat vlen. Kemi mësu edhe dalin. Qa ka qenë kjo? De. De. Den. Den. Po, një qështë e shumë e rëndësi që duhet me mbajt mend, është se tenvini en. Në gjitha shkronjat e zakonisht vije me elif. Kjo veç vije, do më thonë, ndërsa nuk e shëndron një diçka tjetër. Të nvini e den këtë rast. De, den. Di, din, apo? Ndërsa, du, du. Dun. Kësisoj, edhe po të ishte dëja e mesit ose e fundit. Dhe më thonë, njët. Gjithashtu, edhe këtu din, e mesit edhe po të ishte e fundit. Njët. Dhe këtu dun, njët. Kemi të kjartë? Po. Prandaj, edhe njëherë përmendim. Tenvini
i dyfishuar fethe e dyfishuar bëhet en. Kesra e dyfishuar bëhet in dhe dhamme e dyfishuar un. Po. Çështja shumë e rëndësishme që përmendëm është se tenvini en zakonisht vije me elif në fund, do të thonë. Disa raste tenvini lexohet en këtu, disa raste lexohet an, si do ta shohim në vazhdim kur të mësojmë disa shkronja të tjera. Nuk po përmendim, do të thonë sot për çka me pas më lehtë me kuptuar. Kemi të qartë këtu? Po. Mund të vazhdo me lexu? Hajde Marta, lutem. Eden, Edin, Edun, Eden, Idin. Bukur shumë. Minire? Idun. Bravo. Uden. Bukur. Uden. Bravo. Udun. Bravo. Eden. Edhe njerë? Eden. Bukur shumë. Lis, reshtin e tre të lutëm. Eden. Bravo. Eden. Edidun. I dhe den, i dhe din. Shumë bukur. Albana? Po. Dhe dhe en, dhe dhe in, dhe dhe un, di di en, di di in. Bukur shumë. Gëzim? Di di un, du du er, du du in, du du un, dhe du un. Bukur shumë. Nida? Du u den, du u dun, dhe e den, dhe e din, dhe e dun. Bukur shumë. Si përfundimi i kësaj, që ka përmenën në lidhje me tenvinat, a ishte shkronjë në veti tenvini? Urnalis? Jo, aja nuk është shkronjë në veti. Por se ishte një regull e cila ne lehtësën leximin e Kur'anit të ndeshëm. Ashtu? Po. Çështje tjetër. Tenvini i fetha e dyfishuar lexohej en. Pastaj kesra e dyfishuar in dhe damme e dyfishuar lexohej un. Kjo mirret sikur shabllon gjitha shkronjat. Çka është një çështje tjetër me rëndësi. Kur tenvini en vendoset mbi shkronjat e tjera, çfarë duhet të vijë pas, Nida? Pas të nvinit en, vind e life, i cilin nuk e ndryshën të shkronjen, pra shkronja ledzot njët, edhe pse i vihet të nvini. Bukur shumë, do më thonë, edhe pse shkruhet e lifi, nuk e tjetërson shkronjen dhe nuk e bënd të ledzot ndryshë, përvece ashtu qysh është shkrua, po? Bukur shumë. Kjo është e tëra në lidhe me të nvinat. Detyrë e juaja, si kurse edhe detyre atyre të cilet në përcjelin, përmes ekranave televizive mbetet që këtë të cilën e shpjeguam këtu ta përsëritni tek shtëpia tuaja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.